Njohësi marrëdhënieve ndërkombëtare Enver Bytyçi ka bërë një reagim të fortë dhe të drejtpërdrejtë lidhur me idenë e shkëmbimit të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Bytyçi e kundërshtoi fuqishëm këtë ide duke theksuar se pasuritë e Kosovës, veçanërisht ato të Trepçes, janë shumë më të vlefshme për Serbinë sesa territoret e Luginës së Preshevës. Ai kujtoi gjithashtu se politika e Serbisë ka qenë gjithmonë të synojë kontrollin e pasurive dhe resurseve dhe jo ndarjen e territoreve pa më shumë përfitime për ta. Për Bytyçin çdo tentativë për të shkëmbyer territore do të ishte një hap mbrapa për shqiptarët dhe do rrezikonte të hapte dyert të reja për destabilizimin e rajonit. Serbët në turin e parë të marrin plaçkën apo tokën që i kanë vënë syrin, po t'ju athyesh hundët të rriqen më njanë. Në qofë se mjaftojsh me protesta të nxjerrin argumenta nga më të pabesueshmet, po t'i kërcënosh e presin hovin dhe thonë, ne jemi për paqen, jemi për bisedime, po e hëngre të bisedosh me ta, e tjerin punën tort sa të vjen të hunda, në u tregosh që fort në bisedime, ata të lidhin paqen me ty, por si rezultati paqes ata nuk dalin kur me humbje, sepse t'i aron se në sofrën në bizedimeve është mall yt, jo i tyre, theksoj Bytyçi sipas të cilit e shumëta ata do të humbasin atë që kanë gabitur në fillim, gjë që nuk është humbje, ose do të pranojnë ta ndaj thelën me ty, dhe atëherë do të thonë me të qartë se po bëjnë një sakrificë për hir të paqes. Kështu ata ndahen me fitim dhe përgatiten për një grabitje të re edhe më të madhe.